Well, everyone agrees that education begins at home. Të gjithë bin dakord se edukimi fillon në shtëpi. Well, the parents instruct their children in simple duties and engage them in character building activities. Pra, prindrit edukojnë fëmijët e përfshin në detyrat e ndryshme të cilat e të zhvillojnë karakterin. However, sad to say, not all parents do their part. Por shumë trisht që jo gjithë prindërit bëjnë këtë. And this actually affects the behavior of children in school. Dhe kjo ndikon shumë tek sjellja e fëmijëve në shkollë. And so the teacher bear a responsibility of being the second parents. Dhe bie që mësuesi mësuesis është ngarkuar kjo detyrës të jetë si prindi i dytë. So the role of the teacher is extremely important. Pra, roli një mësuesi është shumë jashtëzakonisht I rëndësishëm. In fact, one of the Greek philosophers, very well known, Aristotle, this is what he said. Dhe ja çfarë tha Aristoteli, filosofu grek. Teachers who educate children deserve more honor than parents who merely gave them birth, for the latter provided mere life, while the former ensured a good life. Mësueset të cilin edukojnë fëmijët meritojnë më shumë nder, të nderohet më shumë se prindrit të cilin vetëm lindin fëmijët. Sepse mësuesit sepse prindrit vetëm dhanë jetën, kurse mësuesit e siguruan që të kenë jetë e mirë. Yes, I agree with Aristotle. Në këtë pikë unë jam 100% dakord me Aristotelin. But first, let me ask you, what is really true education? Por pikë e parë duhet të pyes, po çfarë është edukimi I vërtet? Well, according to one of my favorite authors, Ellen G. White, it is the harmonious development of the physical, the mental, and the spiritual powers. Sipas një nga autorët të mi preferuar, Ellen White, edukimi është zhvillimi harmonik e forcës fizike, mendore dhe shpirtërore. Yes, true education is more than just taking a course of study. Pra, edukimi vërtet është më shumë se një kurs studimi. It means more than just getting for the life you have now. Është më shumë se sa ta përgatitesh për këtë jetë në tokë. So true education has to do with the whole person. Pra, edukimi vërtet ka të bëjë me personin në tërësi. So the physical, the mental, and spiritual should be developed. Pra, të gjitha ana njerëzore duhet të jenë zhvilluara, si ana fizike, ana mendore edhe ana shpirtërore. So these are interconnected, or they are interrelated. Pra, këto gjitha aspekte, këto të tre janë ndërthuar. I'm going to show you some studies in the US. Dhe ja disa studime në SBA. This is from the National Institutes of Health. Kjo është nga
Instituti Kombëtar e Shëndetit. It says here, according to their studies, that the physical activity improves academic performance. Për shembull, ka evidencë që aktivitete fizike përmirëson performancën akademike. And also the cognitive functions like attention and memory Pra, edhe funksione kognitive si përqendrimi dhe kujtesa, they are actually enhanced by physical activity. këto mund të përmirësohen me anë të aktivitetit fizike. So it's important that when we, as teachers, when we are teaching the children, we Pra, should ne është shumë e rëndësishme që ne si mësuesit, ndërsa jemi duke mësuar fëmijët, we should combine not only the mental aspect but also the physical aspect of që ne ta kombinojmë të dy anët, të dy aspekte, pra kemi aktivitete si fizike, po ashtu edhe akademike, pra. There's another study in Indonesia Është bërë edhe një tjetër studim në Indonezi. This was done in September 2021. Pra, është bërë në shtator të 2021. And this is the finding. Dhe ja çfarë u gjet. The physical activity correlate with the mental state and academic achievement of students. Aktivitete fizike ka lidhje, janë ndërlidhur me gjendjen e shëndetit mendor dhe me arritjet akademike. So this means that students who are actively participating in physical activities will do better in school. Pra, kjo do thotë që fëmijët që kanë qenë aktiv, ka bërë shumë aktivitete fizike, ata do të bëjnë gjithashtu më mirë në shkollë, në mësime. There's another study about the relationship between the spiritual and the mental. Interesant, është bërë edhe një studim tjetër rreth lidhje midis performancën akademike dhe aktivitetet shpirtërore. And this study was done in Africa. Ky studim ishte bërë në Afrikë. And the studies show that there is a relationship between the spirituality and the academic performance of the students. Dhe shumë interesante u zbulua që ka lidhje midis performancës akademike dhe spiritualitetin, pra gjendjen shpirtërore e studentëve ose nxënësve. Students who have a knowledge of Bible do more or do well in school. Pra, nxënësit të cilën kanë njohuri rreth Biblës, rreth Zotit, ata bëjnë më mirë në mësime në shkollë. So you see here the relationship between the physical, the mental, and the spiritual aspects of life. Dhe ja, shikoni ka lidhje midis aspekti fizik, mendor dhe shpirtëror të njeriu. But there's more than that. Po ka më shumë se kaq. According to Ellen G. White in her book Education, page 225, she says here, true education does not ignore the value of scientific knowledge or literary acquirements, but above information, it values power. Above power, goodness. Above intellectual acquirements,
character. The world does not so much need men of great intellect as of noble character. It needs men in whom ability is controlled by steadfast principle. Pra, Ellen White në librin e saj edukimi, shkruan që edukimi i vërtet nuk injoron vlerën e njohurisë shkencore ose e letërsisë, por mbi informacionin ajo vlerëson fuqin, mbi fuqi mirësin, mbi mirësi më shumë se mirësin, pra edhe me shumë se arritjet intelektuale vlerëson karakterin. Se bota nuk ka aq shumë nevojë për njerëzit me një intelekt të madh, sa për njerëz që ka karakter fisnik. Dhe bota ka nevojë për njerëz të cilët janë kontrolluar nga parimet e palekundura. Thank you. Now, we know as teachers, we want to influence our students to be good in character. Pra, ne si mësuesit ne duam ta ndikojnë tek nxënësit tonë që ta kenë karakter të mirë. So I'd like to focus on the qualities of impactful or effective educators. Pra, tani duhet të fokusoj tek cilësitë e mësuesve që janë ndikues. What can we do to be able to mold the minds of our students? Çfarë mund të bëjmë për ta formuar këto mendjet e nxënësve tanë? Okay, but first, let me ask you, why are you a teacher? Por pikë e parë duhet t'ju pyes, pse jeni mësues? Pse u zgjodhët për këtë profesion? Is it okay, Miss Sandra, if I ask one or two teachers here to answer this question? Po, ndoshta disa prej jush mund ta përgjigjen ndaj kësaj pyetje. I am a teacher also. Okay. So I can say that I'm a teacher because I love sharing what I know. Okay. Unë jam mësuese sepse unë kam pasion të ndaj me të tjerët njohuri që kam. Yes, thank you. Edhe në mesazhe këtu thuhet që jam mësuese, Anila thot që jam mësuese sepse më pëlqen të edukoj të rinjt. Okay. So one answer was that somebody likes to educate young people. Okay, that's good. Thank you so much. Jenti? Unë jam bërë mësuese pasi që si e re doja të ndikoja në formimin e personalitetit të njeriu të ardhshëm. Thot mësuese Drita nga Kosova. Yeah, somebody else said that she became a teacher because she liked the idea that she can form. She wanted to have impact by forming the future generations. Great, wonderful. Thank you so much. Okay, that's great. Yes, that's what I love. I want to form the minds of my students, not only their academic performance, but also their character. Yes. To be useful in the society. Pra, kjo është një gjë shumë e bukur që ta jo vetëm të ndajmë njohuri, por gjithashtu ta ndikojmë në formimin e karakterit.
e nxënësve. Okay, so if we really want to be effective educators, I'm giving you 7 things that will help you in your teaching profession. Pra, në qoftë se dëshironi ta bëheni një mësues vërtet ndikuese, pra ju po ju ofroj 7 pika, të cilët do t'ju ndihmojnë shumë. Okay, first, E para, have a strong sense of mission. keni një sens të fortë e misionit. So, as teachers, our job should be more than just teaching academics. Pra, për ne mësuesit detyra jonë është më shumë se sa vetëm ta japim informacion akademike. So, you need to know that God has called you to teach. Në fakt, jeni mësues sepse Zoti ju ka thirrur që ta mësojnë. And no matter where you teach, Dhe pavarësisht se ku mësoni, you should be there to change people's lives. ju jeni atje për të ndryshuar jetët e njerëzve. A text in the Bible, in Matthew chapter 5, verses 15 to 16, it says, "Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven." Pra, në Bibël, tek Ungjilli sipas Mateut, ne lexojmë kur Jezusi thotë, askush nuk e ndez lampën për ta vendosur poshtë një shporte, por vendos në lart tek vendi I lampës, pra që në mënyrë që ajo të jep dritën të gjithëve që janë në shtëpi. Pra, lejoni që drita juaj ta ndriçojë para njerëzve në mënyrë që ata të shikojnë veprat tuaja të mira dhe të lavdërojnë Atin tuaj që është në qiell. So if you have that sense of mission, you have a goal on what to accomplish in the lives of your students. Në qoftë se keni mision, pra sensin të fortë të misionit që Zoti ju ka thirrur për këtë punë, patjetër do të keni edhe më shumë ndikim tek studentit, tek nxënësit. Yes, and your role is so important that again, Mrs. White says in Counsels to Parents, Teachers, and Students, page 225, to the teacher is committed a most important work, a work upon which he should not enter without careful and thorough preparation. He should feel the sacredness of his calling and give himself to it with zeal and devotion. Pra, ja një tjetër citat, që mësuesi I përkushtuar, të mësuesit është dhënë një punë më I rëndësishme. Puna e cilën nuk mund ta bëhet pa një përgatitje e kujdesshme dhe mësuesi duhet të ndjejë këtë shenjtërinë e kësaj punës, shenjtërinë e thirrjes nga Zoti dhe ta bëj këtë punë me gjithë shpirt, me përkushtim dhe me zell. Yes. And number 2, how to be an effective teacher or impactful educator is strive for excellence, but not perfectionism. Pika e dytë është se si të jesh një mësues
ndikuese, është përpiqu për ekselencën, por jo për perfekcionizmin. So if you want to make a big difference, you have to earn the respect of your students, even your fellow teachers and your administrators. Pra, në qoftë se dëshironi ta jeni ndikues, ju duhet ta fitoni respektin e nxënësve, respektin e kolegëve dhe e punëdhënësit. So one way to do this is to try to be the best at everything you do. Edhe një mënyrë se si ta fitoni respektin e të tjerëve është ta bëni çdo punë që bëni, të bëni në mënyrë më të mirë të mundshme. Yes, but I know while being, let's say, average, like you don't really do your best, it's really dangerous. But trying to be perfect is even more dangerous. Është e rrezikshme ta bësh punën shkeleshko, por akoma më rrezikshme është ta përpiqesh ta bësh në mënyrë perfekte. So we should try to do our best, but not try to be perfect. Pra, ne duhet ta mundohemi ta bëjmë më të mirën që kemi mundësi ta bëjmë, por jo ta përpiqem që ta bëhet që punë bëhet perfekte, përsosur. The Bible says in Colossians 3:23-24, and whatever you do, do it heartily as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ. Prapë tek Bibël Pali shkruan që çdo gjë që bëni me gjithë zemër sikur bëni Zotit, jo njerëzve, duke ditur që Zoti që nga Zoti do ta merrni shpërblimin, sepse ju jeni duke shërbyer Zotit Krisht. So a teacher should seek to educate, Pra, mësuesi duhet ta përpiqet ta edukoj, train, trajnoj and discipline the students. dhe gjithashtu ta disiplinoj nxënësit. If you do this, you educate, you train, and you discipline the students, Në qoftë se then they too may reach the standard of excellence. dhe në qoftë se ju do bëni këtë do ta mësoni, trajnoni, do edukoni, trajnoni dhe disiplinoni nxënësit, atëherë edhe ata do ta jenë të aftë të arrijnë ekselencën. Pra, ta bëjnë pra maksimumin e tyre që secili ka. So the third here is love your students. E treta është të duani nxënësit tuaj. You know what? Love is the most powerful force on the earth. Dashuria është fuqia më e fortë në botë. And it has the greatest potential to change the hearts of your students. Dhe ajo ka potencial më të madh për të ndryshuar zemrat e nxënësve tuaj. However, it can be difficult to demonstrate true, genuine love at times. Megjithatë, mund të jetë shumë e vështirë të tregosh disa nxënësve dashurinë e vërtetë. Especially when a particular student isn't being very lovable. Sidomos kur ndonjë nxënës sillet në atë mënyrë që nuk duket ai njeriu që meriton dashuri. But we must remember that love is not a feeling. Por ne duhet ta mbajmë mend që dashuria në fakt nuk është një emocion, një ndjenjë. Love is a choice.
Dashuria është një zgjedhje. And even on the hardest days, we must choose to love. Dhe ne duhet ta zgjedhim ta duam njerëz, madje në ditët më të vështira. So how do you show this love to your students? Pra, si ta tregojmë nxënësve dashurinë? Especially, let me remind you that those students that are not lovable are the ones that need the love the most. Edhe dua t'ju kujtoj një gjë që nxënësit të cilët sillen keq, pra janë vështirë për të dashur. Pra, ata në fakt kanë akoma më shumë se të tjerët për dashuri. So first, how do we show our love to our students? Be patient and kind. Pra, pikë e parë si mund të tregojmë dashuri nxënësve është të jemi të durueshëm dhe të mirë. I know this is easy to say, but actually quite hard to live out. Unë e di që kjo është më lehtë për të thënë se sa për të bërë. This is really a challenge, but it is something that we should be working on. Është vërtet sfidues, por është diçka që duhet ta provojmë, përpiqemi ta arrijmë. There are children who are disruptive in class. Ka nxënës që janë duke ndërhyrë, duke prishur mesimin. But as teachers, we should always be patient and kind to the student because he or she might have a need. Pra, është shumë bezdishëm për ne si mësues, por ne duhet ta jemi durueshëm me këta nxënësit sepse ata kanë ndonjë nevojë. The next thing is seek your students' best. Një tjetër mënyrë si tregojmë dashuri është ta kërkojmë më të mirën për e të nxënësve. It is putting students' needs above your own. Pra, kjo do të thotë që ne vendosim nevojat e nxënësve më lart se sa nevojat tona. Another thing you can show your love is don't be easily provoked. Një tjetër mënyrë si tregon dashuri është mos provokoheni lehtësisht. There are some students who might just be testing you. Ka nxënës që thjesht ju provokojnë për të testuar ju. And they want to see how you would react. Edhe ata thjesht duan të shikojnë se si do reagoni. So you should stay calm. Pra, duhet të mbani qetësi. And think before you speak any word to that student. Dhe mendoni mirë para se ta flisni me atë nxënës. And in some frustrating moments, if you made a mistake, if you said something that is not right, Dhe në qoftë se ju shpëton goja dhe jeni nxehur dhe keni thënë diçka që s'duhet të kishit thënë, then apologize because apology is powerful. atëherë pastaj kur jeni qetësuar kërkoni falje. Kërkoni falje sepse kjo është një gjë shumë e fuqishme. Don't let your pride keep you from apologizing if you lose your temper. Në qoftë se e keni humbur qetësinë, pra keni qenë nxehur, pastaj kërkoni falje. Mos lejoni që krenaria juaj t'ju pengojë të kërkoni falje. Next is don't think evil. Tjetër pikë, mos mendoni keq.
There are times, I don't know about you, but when I was teaching, especially in Korea, there were times that I wished that student will not come to my class. Nuk e di për ju, por kur kam qenë mësuese në Korea, ndonjëherë kam menduar, sikur ta mos vi ky nxënës në klasën time. Because he was so rude and disruptive in class. Sepse ai ishte shumë shumë pacim, shumë harbut dhe me prishte gjithmonë mesimin. But later I realized that that thought was wrong. Por pastaj unë kuptova që një dëshirë e tillë është e gabuar. Because that student needed someone to love him and believe in him. Sepse ky nxënës në fakt kishte nevojë për dikë që ta tregoj atij dashuri dhe dikë që ta kishte besim tek ai. So instead of thinking evil against that student, think of ways how you can help him or her. Pra në vend që ta mendoni mendimet e keqia kundër këtij nxënësit që sillet keq. Pra mendoni se si mund ta në çfarë mënyrë mund të ndihmoni atij. Next is show interest in what the student is interested in. Tjetër është tregoni interes në interesat e nxënësit tek fushët që nxënësi është interesuar. There are students who might not be good academically, Nganjëherë ka nxënës të cilët nuk drejtohen akademikisht, but they are good at something, like in art por or ata sport. kanë ndonjë talent tjetër në art, muzikë. So you just help the student to really achieve his full potential. Pra ju thjesht ndihmoni atij nxënësit ta arrijë maksimumin e potencialit të tij ose saj. So make sure that when he is interested at something, maybe not in math or science, but you can help that student and encourage him. Pra, ndoshta ky nxënësi nuk do jetë interesuar shumë në lendën tuaj matematikë, qoftë ajo apo shkenca, por ju mund të inkurajoni që ai ta arrijë diçka tek ajo fushë në cilën është interesuar. Next, this is also important, how to show your love to your students. You treat them how you want to be treated. Gjithashtu, mësuesi I dashur ai trajton nxënësit ashtu siç dëshiron vetë të jetë trajtuar. I want you to think, how would you want someone to confront you when you've done something wrong? Si dëshironi që dikush t'ju bëj ballë kur ju keni gabuar? Would you want that someone will confront you in the midst of a crowd or private? A dëshironi që ky njeriu t'ju kritikonte para të tjerëve, pra publikisht? So the same thing. If a student does something wrong, don't scold him or her in front of class, but talk to him privately. Pra, në qoftë se nxënësi bën ndonjë gabim, mos e kritikoni, mos e bërtisni publikisht,
por flisni tek e tek privatisht. Another thing is expect a lot from students. Believe in them. Tjetër është prisni shumë nga nxënësit, kini besim tek ata. Again, I'd like to emphasize strive for excellence, but not perfection. Pra, edhe një herë po theksoj, përpiquni për ekselencën, por jo për perfekcionizmin. So always see to it that your students do their best in school. Pra, shikoni pra, mundsoni që nxënësit tuaj të bëjnë maksimumin e tyre tek vendi juaj. So hold them to high standards. Vini përpara atyre standardet e larta And bring out the best in them. dhe ndihmoni pra që ata shfaqin anën e tyre më të mirë. Okay, next is tell them what they need to hear and not what they want to hear. Një tjetër aspekt i dashurisë është kur ne tregojmë atyre atë çfarë ata kanë nevojë të dëgjojnë, jo që ata duan të dëgjojnë. I don't know if you have heard this saying, call a spade a spade. Nuk e di a e keni këtë shprehje, po ne kemi të quash lopatën lopat. In other words, if you see your student acting out in class or disrupting the class, you tell him privately what he did. Pra, kjo do thot, në qoftë se ndonjë nxënës sillet keq në klasë, pastaj privatisht tregoni këtë gjë atij. Pra, tregoni gjërat pra në emër të duhur, pra, ashtu siç janë. Mos e injoroni. Because if you truly love the student or your students, you don't allow them to continue down a destructive path. Pra, sepse në qoftë se ju e doni vërtet nxënësit tuaj, atëherë ju nuk mund të lejoni që ata të vazhdojnë rrugën e gabuar për në një destinacion të shkatërues. Because genuine love speaks truth. Sepse dashuria e vërtet flet të vërtetën. So correcting and guiding students is a powerful outpouring of love. Dhe korrigjimi dhe vendosja e nxënësve tek rruga e duhur, kjo është një dashuri e vërtet, është dashuri e madhe. Next is meet a tangible need. Plotësoni nevojat e dukshme. Yes, so you ask, is there something I can do for my student? Pyesni veten, a ka ndonjë gjë që mund ta bëj për nxënësin? There are some students who come to class without even having breakfast. Donjëherë ka nxënësi që vinë në shkollë pa ngrënë mëngjesin. So that's a tangible need. Kjo është një nevojë e dukshme. There are some students who have some problems at home. Ka nxënës të cilët kanë probleme në familje. And they are so depressed and sad that they cannot concentrate in class.
Dhe ata janë aq të mërzitur, janë në depresion, pra sa ata nuk mund të përqendrohen në klasë. So you have to look out for these signs wherein you can help. Pra ju mund të shikoni, kërkoni ku ka, nëse keni në klasë nxënës të tillë dhe mund të ndihmoni atyre. Next is be there for them. Tjetër pikë është pra jenë disponueshëm për nxënësit. Are you there for them in those tough times when things are going poorly at home? A jeni pra atje për nxënësit, a mund ta mund të vine ata tek ju kur ka probleme për të folur me ju? Do your students know that they can come to you? A e din nxënësit që ata mund të vinë tek ju për të folur? And get some help with their probably math challenges. A e din ata që ju jeni gatshëm për të ndihmuar për sfidat e tyre në jetë, madje pse jo për ato sfide në matematikë për shembull. Yes. And the last here is encourage your students. Edhe pikë e fundit, inkurajoni nxënësit. You cheer them on. Pra jepi kurajo që ata mund të bëjnë gjëra. Tregon There are gëzim për ata. Sorry. There are students who are really having a hard time at math or language or science. Ka nxënësit që mund të kenë shumë probleme në matematikë, apo në gjuhë, apo në kimi. Instead of demeaning them, encourage them. You can do that. Do better next Por time. You can do it. në vend që ta përbuzni ata, ti nuk bën, ti nuk di, më mirë inkurajoni, po ti mundesh, ja herës tjetër do bësh më mirë. So all this is a type of love. This type of love is a divine love, God's love. Ja, gjithë këto pika na tregon se si është dashuria e Zotit, dashuria e vërtetë. So it is not humanly possible to do this on our own. Edhe normalisht është e pamundur për ne që ta bëjmë këtë gjë, të tregojmë, shfaqim këtë dashuri me forcën tonë njerëzore. John chapter 13 verse 35 says, "By this all will know that you are my disciples if you have love for one another." Edhe tek Biblia, tek Gjoni, kapitulli 13, vargu 35, ne lexojmë që Zoti thot, prej kësaj do t'ju njohin të gjithë që jeni discepujt e mi, nëse keni dashuri për njëri tjetrin. And again in Counsels to Teachers, Parents, Teachers, and Students, page 225, Ellen White says, "It is the privilege of the faithful teacher to reap day by day the visible results of his patient, persevering labor of love. It is his to watch the growth of the tender plants as they bud and blossom and bear the fruit of order, punctuality, faithfulness, thoroughness, and true nobility of character. It is his to see a love for truth and right growing and strengthening in these children and youth, for whom he is held responsible." Pra edhe te një tjetër libër, Ellen White shkruan, është për mësuesin besnik, është privilegji ta korin ditë pas dite rezultate të dukshme e punës e tij, të durueshëm, të vazhdueshëm e dashurisë.
Edhe ai mund të shikoj se si këto nxënës zhvillohen, rriten si lule që lulëzojnë dhe pastaj japin frute, pra frute rregullsisë, punctuality që vinë në orar, për pishmërisë, e besnikerisë, tharanes e punës bërë mirë dhe një karakter fisnik. Pra, mësuesi mund të shikoj dashurinë për të vërtetën dhe zhvillim të duhur në këtyre fëmijëve dhe rinij për cilën ai pastaj do të përgjigjet Zotit. Yes. And the next here is be humble and real. Pika e katërt është jini të përulur dhe real. You know, the respect and admiration that comes from being genuinely humble and having genuine faith is a tremendous chance for influence among your students. Në qoftë se jeni përulur, jo me ndjemaz, por përulur dhe jeni vetvete dhe tregoni besimin tuaj, ju mund të fitoni këtë respekt e fëmijëve. You see, teachers, we can't pretend to be something we are not in front of our students. Mësuesit thonë që ne nuk mund ta bëjmë sikur të jemi ndryshe se sa jemi para fëmijëve. Instead, we should just do the best we can. Ajo çfarë ne duhet ta bëjmë është thjesht ta përpiqemi të jemi personi më i mirë mundshëm se që jemi. Pra, tregojmë Just atë be tonë më të honest. mirë. Just be honest about the problems we face. Pra, thjesht jeni të ndershëm për problemet që përballeni. And ask for forgiveness when we fail. Pra, edhe në qoftë se dështoni të mbani këtë standard të lartë, kërkoni falje. But we can't force humility if it's not in our hearts. Por në qoftë se ne nuk e kemi atë përulësinë në zemrat tona, atëherë ne nuk mund të shpikim ata, nuk mund të shfaqim një përulësi falso. So the first step is to humble ourselves before God in prayer. Pra, gjë e parë është që ta përulemi përpara Perëndisë në zemrat tona. James 4:6 says, he gives more grace. Therefore, he says, God resists the proud, but gives grace to the humble. Jakobi, në letrën e tij, shkruan se që Zoti Perëndia u kundërvihet me ndjemëdhenjve dhe u jep hir të përulurve. The next here, we're almost done. Encourage and edify those around you. Jemi gati në fund, kemi gati arritur në fund. Edhe pika 5 është inkurajoni dhe ndërtoni ata që janë rreth jush. So encouragement is more than just praise.
Inkurajimi është më shumë se thjesht një kompliment, po. It actually means to increase someone's determination, hope, or confidence. Në fakt është zmadhimi ose ngritje lartë e një besim tek vetvetja, shpresë, confidence, hope and Determination. dhe vullnet për të arritur diçka. So, are our words and actions making our students more determined to do their best? Edhe duhet pyesim veten, fjalët tona dhe veprimet tona, a inkurajojnë ata, nxisin ata studentët për të qenë që të kenë dëshirë dhe vullnet për të arritur ato qëllimet e tyre. Are they more optimistic about their own development? A janë a fjalët e veprimet tona a bëjnë fëmijët optimistik për zhvillimin e tyre? Are they more confident in their abilities? A janë më të a kanë më shumë besim tek vetja, tek aftësitë e tyre? Yeah, so encouragement is vital for your students. Pra, inkurajimi është jetësor për nxënësit tonë, So they can develop, në mënyrë që ata mund të zhvillohen, they can be more confident, mund të kenë më shumë besim tek vetja, and they can achieve their goals. dhe në mënyrë që ata mund të arrijnë qëllimet e tyre. The Bible says, therefore comfort each other and edify one another, just as you also are doing. 1 Thessalonians 5:11. Edhe apostulli Paul tek letra Thesalonikësve thot, prandaj ngushëlloni njëri tjetrin dhe ndërtoni njëri tjetrin ashtu sikur edhe bëni. Okay, so number 6, develop a strong relationship with God. Edhe pika 6 është zhvilloni një marrëdhënie të fortë me Zotin. Prayer and our relationship with God are the most important keys to our lives, including our classroom work. Edhe lutja dhe marrëdhënia tonë me Zotin, kjo është çelësi për sukses në jetë, duke përfshirë edhe punën tonë në klasë. We can teach on our own, but we will only get so far. Ne mund ta mësojmë me forcat tona, por ne do arrijmë vetëm aty ku mund të arrijmë në forcat tona. If we want real long-term impact on our students, Në qoftë se dëshirojmë të kemi një ndikim të fortë dhe me afat gjatë tek nxënësit tonë. because God is the one who understands what our students need. Then we have to do what? God is the one who understands what our students need. If we want these long term, then Yeah, impact. We must look to God. we must look to God. Atëherë ne duhet të kërkojmë ndihmën e Zotit, sepse vetëm Zoti e di gjitha gjëra edhe çfarë ka nevojë secili nxënës. And we all know that a close relationship with God requires spending time reading His Word. Edhe në qoftë se duam të kemi marrëdhënie të fortë me Zotin, kjo përfshin jo vetëm lutje, por edhe
leximi I rregullisht lexojmë rregullisht fjalën e Zotit. and praying and thinking about his truths. Dhe patjetër duhet edhe lutemi edhe duhet ta reflektojmë mbi të vërtetat e Zotit. The Bible says in sorry, I failed to put it there. Humble yourselves under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time. Pra, përuluni përpara Perëndis në mënyrë që ai mund t'ju lartësoj në kohën e duhur. And number 7, which is the last, of course, there are many other qualities that an impactful teacher has, but number 7, Ka më shumë pika patjetër që mund të kenë një mësues ndikues, por në këtë prezantim e kam zgjedhur 7 dhe 7-a, kjo e fundit është. So number 7 is seek wisdom and truth by thinking biblically. Kërkoni zgjuarsi mençuri dhe të vërtet duke menduar nga pikpamje biblike. No matter where you teach, you must always remember that what God tells us in his word is the truth. Gjithmonë kur mësojmë diçka, ne duhet mendojmë edhe se si përputhet kjo me të vërtetën që ka thënë Zoti. Regardless of whether it's popular, or regardless of whether anyone else agrees with it. Pavarësisht në qoftë se është ndonjë koncept përhapur ose të gjithë shumica e njerëzve besojnë kështu. No matter what situation comes up in the classroom, Dhe pavarësisht se çfarë situata ndodh në klasë, if you want to lead students in the right direction, në qoftë se dëshironi që ta udhëhiqni nxënësit në rrugën e duhur, you have to start with a biblical view of the situation. Duhet të shikoni tek kjo situata nga pikpamje biblike. God is the source of wisdom. Zoti është burimi e zgjuarsisë. The Bible says in Proverbs 2 verse 6, for the Lord gives wisdom, from his mouth come knowledge and understanding. Dhe Breti Solomoni, njeriu më I mençur në botë, ai shkroi tek fjalët e urta që Zoti jep diturinë, nga goja e tij rrjedhin njohuria dhe arsye. For the wisdom of this world is nothing before God. Dhe ajo zgjuarsia e kësaj bote, kjo nuk është asnjë në krahasim me zgjuarsinë e Zotit. In 1 Corinthians 3:18 to 20, let no one deceive himself. If anyone among you seems to be wise in this age, let him become a fool that he may become wise. For the wisdom of this world is foolishness with God. Askush të mos mashtroj vetveten. Në qoftë se ndonjë nga ju mendon se është I urtë, dhe të bëhet I marrë, në mënyrë që mund të bëhet I urtë, sepse urtësia e kësaj bote është marrëzi përpara Perëndisë, sepse është shkruar, ai zë të urtët në dinakërinë e tyre. So to conclude this, I leave you with this quote from one of the most distinguished and influential American psychiatrists. Dhe për të mbyllur, unë dua të jap këtë citat nga një nga psikiatrët më të ndikues dhe më I famshëm në Amerikë. His name is Dr. Carl Menninger. Emri I tij është Carl Menninger. He says, what the teacher is more important than what he teaches. Ajo çfarë është
mësuesi ka më shumë rëndësi se sa ajo çfarë ai mëson. So today, may God work in each of you to develop all these qualities Ju uroj që Zoti ju ndihmoj të zhvilloni gjitha këto cilësitë so that you can have a significant and lasting impact in your students' lives. në mënyrë që mund të keni një ndikim të fortë dhe me afat gjatë tek nxënësit tuaj.